të ndëruar prindër. Dëshironi për kujdesje të rritore gjatë gjithë javës dhe vikendit për fëmijën tuaj që nga klasa e parë. Monitorim online të fëmijës suaj nga shtëpia apo puna. Do you want your children to have the easiest, best start in English from grade 1? Të nderuar prindër, dëshironi të kaloni një javë pune dhe vikend pa brenda për fëmijën tuaj. Kolegji Universum i ofron mundësi të shumta për ju dhe fëmijën tuaj.